ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تداشر والليزر فلندريمي تكون الله أتى فلندريم فريتي كركم دي أتى لوتا بيتنا إفعال جناحت dhe kërkojmë mbrojtjen e tij nga të këqijat e vetvetëve tona dhe nga punët tona të këqija. Këdo që Allahu i lartësuar e udhëzon në rrugën e drejtë, askush nuk mund ta çojë në humbje. Dhe këdo që Allahu i lartësuar e lë në humbje, askush nuk mund ta udhëzojë në rrugën e drejtë. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut të lartësuar dhe se Muhamedi është robi Allahut dhe i dërguari i tij. Fjala më e bukur është fjala e Zotit. Tradita më e mirë është tradita e Muhamedit alayhi salatu wassalam. Çdo shpikje në fe është bidat, çdo bidat është humbje dhe humbja e çon njeriu në zjarrin e xhehenemit. Të nderuar vëllezër, do të shpjegojmë hadithet e fundit të kapitullit të dhikrit, në të cilat pejgamberi alayhi salatu wassalam ka përmendur disa lloje dhikri dhe ka folur dhe për vlerën e dhikrit në përgjithësi dhe në veçanti për vlerën e këtyre llojeve të dhikrit të cilat do të përmenden. Juwayrija bint al-Harith radhiyallahu anha, nëna e besimtarve, njëra nga bashortet e Muhamedit alayhi salatu wassalam, thotë: një ditë profeti sallallahu alaihi wasallam ishte falë namazin e sabahut dhe hyri në dhomën time. Unë po qëndroja në vendin ku kisha falur namazin e sabahut dhe po bëja dhikr. Profeti sallallahu alaihi wasallam doli, shkoi dhe pasi kishte lindur dielli, kthehet përsëri në dhomën time dhe më gjen në të njëjtën gjendje, duke përmendur Zotin. Atëherë tha: ma zilti ala al-halati allati faraqtuki alaiha, akoma vazhdon të jesh në të njëjtën gjendje në cilën të lash kur largova, pra në gjendjen tënde të mëparshme, që kur fale namazin e sabahut e deri tani? Thot po. Që kur fale namazin e sabahut e deri tani kam qëndruar në këtë gjendje duke përmend Zotin. Në vendin ku kishe falë namazin, falë viza s'pak. Kushe ka bërë këtë punë? Nëna e besimtarve, Juwayrija bint al-Harith radhiyallahu anha, e cila është bashkëshortja e Muhamedit alayhis salam. Atëherë profeti thotë: laqad qultu ba'daki kelimatin law wuzinat bima qulti mundhu al-yawmi la wazanatuhunna. Kam thënë pasi dola nga ti disa fjalë, të cilat nëse do të peshoheshin me fjalët që ke thënë ti që kur je ulur në këtë vend e deri tani, do të ishin barabarta me to. Kam thënë vetëm 4 fjalë për profetin sallallahu alajhi wasallam, të cilat kanë një vlerë aq të madhe sa që po të peshoheshin me fjalët që ke bërë, me dhikrin që ti ke bërë që kur je ulur në këtë vend e deri tani, pra nga namazi i sabahut deri pas lindjes së diellit, sa atëherë shkoi profeti sallallahu alaihi wasallam në dhomën e saj, do të ishin barabarta me to në vlerë dhe në shpërblim. Thot un fash: subhanallahi wa bihamdihi adad khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midad kalimati. Sipas një varianti tjetër të muslimit, se hadithin e shënon muslimi në sahihun e tij, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: thash subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi, subhanallahi adada khalqi, subhanallahi ridha nafsi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi midad kalimati. Pastaj për së dyti: subhanallahi adada khalqi, subhanallahi ridha nafsi,
سبحان الله زینه ته عرشه سبحان الله مداد کلماته. پر هیته تریت سبحان الله عدد خلقه سبحان الله رضا نفسه سبحان الله زینه ته عرشه سبحان الله مداد کلماته. کیوش هیته تریت رای کارتا سبحان الله عدد خلقه سبحان الله رضا نفسه سبحان الله زینه ته عرشه سبحان الله مداد کلماته. کتر هیر کیم دنی فرم تیتر të të njëjtit dhikër. Një variant të që e trahmeton Tirmidhiu në sunenin e ti, Subhanallahi adede khalqe, Subhanallahi adede khalqe, Subhanallahi adede khalqe, Subhanallahi rida nefse, Subhanallahi rida nefse, Subhanallahi rida nefse, Subhanallahi zinet e arshe, Subhanallahi zinet e arshe, Subhanallahi zinet e arshe, Subhanallahi midade kelimate, Subhanallahi midade kelimate, سبحان الله مداد کلماته. پر فاکتیکش është e njëjta gjë, si forma e parë, forma e dytë dhe forma e tretë kanë të njëjtin kuptim. Forma e parë është pak më e shkurtër. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. E thu këto katër herë dhe merr një shpërblim shumë të madh, sikur të kesh përmendur Zotin e Madhërisht, nga namazi i sabahut e deri pas pastindjes së diellit. Një kohë kjo në të cilën ishte ulur nëna besimtarve gjuajria duke përmendur Zotin subhanahu wa taala. Forma e dytë është ajo që përmendë, varianti tjetër sa jo muslimin, dhe forma e tretë është varianti që e sjell Tirmidhiu në sunenin e tij. Pra çdo njërin prej tyre mund të zgjedhësh. Por çdo thotë ky dhikr kaq madhështor, kaq i vlefshëm. Subhanallahi wa bihamdihi adad khalqi. E madhroj Allahun duke besuar që ai është i pastër nga tmetat, nga mangësitë dhe çdo gjë që nuk i përshtatet madhërisë së tij. E lartësoj e madhëroj Allahun dhe e lavdroj atë. E falenderoj atë. U bihamdi, e lavdroj, e madhëroj atë. E falenderoj atë. Adede khalqi, aq sa numri i krijesave të tij. Adede khalqi. U rida nefsi, dhe aq sa pëlqen ai vet, aq sa do ai vet. O midat e kelimati, dhe ajsa fjalët e ti, ajsa boja që nevojitet për të shkruajtur fjalët e Zotit. Fjalët e Zotit nuk kanë fund. Kështu që çdo lloj boje që mund gjendej, ajsa dhe gjithë detet që kur të shndërroheshin në bojë për të shkruajtur fjalët e Zotit, do të shtëroheshin detet dhe nuk do të soseshin, nuk do të mbaronin fjalët e Zotit madhërisëm. Pra, i thni bëjt të sbih Zotit, them subhanallah, u bihamdi, ajsa numri krejësave të Zotit, ajsa do Allahu, dhe ajsa peshon arshi Zotit, dhe ajsa boj nevojitet për të shkruajtur fjalët e Zotit. Fjalët e Zotit janë pa fund, kështu që edhe si kur detet të gjitha të shndëroheshin në det për të shkruajtur fjalët e Zotit, do të shtëroheshin detet dhe kur sësi nuk do të soseshin, nuk do të mbaronin fjalët e Zotit madhërishëm. Le të kthehemi në shpjegimin e këtyre fjalëve. Subhanallahi adad khalqi. E lartësoj Allahun duke besuar që ai është i pastër nga tmetat dhe mangësitë, duke thënë subhanallah aq herë sa aq sa krijesat e Zotit. Aq sa krijesat e Zotit. Krijesat e Zotit i di vetëm Zoti sa është numri i tyre. Ne nuk e dim se sa është numri i krijesave të Zotit. Për ne është një numër aq i madh sa që nuk mund ta llogarisim dot. Numri i krijesave të Zotit është për sa i përket njeriu për te çfarë do lloj llogarie që hynë në kapacitetin e ti. Vërit dha nefsi, dhe ashta pëlqen Zoti, ashta do Allahu i lartësuar. Uzinët e arshi, dhe ashta peshon arshi Allahu i lartësuar. Arshi Zotit, froni, është krijesa më e madhe Allahu i lartësuar. Arshi është më i madh se sa qejë, është më i madh se sa El Kursi.
Arshi është mbi krijesat. Është mbi krijesat, mbi gjitha krijesat, është mbi qiejt. Është i puna tavanit mbi qiejt e lartë. Do të kemi parasysh që universi është rrumbullake. Qiejt janë rrotull i universit dhe Arshi është mbi qiejt. Kjo kuptohet nga argumentet fetare. Arshi i Zotit Madhërisëm është krijesa më e madhe. Profeti alayhi salatu vesselam thot në hadith se qiejtë dhe toka në raport me El Kursijin, El Kursij është një krijesë e Zotit që është nën Arshin, janë si një hallk, si një rreth, një unaz e hedhur në një tokë të shkretë. Dhe e përsia e Arshit ndaj El Kursijit është si e përsia e tokës ndaj asaj apo shkretirës ndaj asaj unazës së hedhur në tokë. Pra, në qoftë se do të hidhe një unaz në një tokë të shkretë, pa dyshim do të ishte shumë e vogël në krahasim me shkretirën e madhe në cilën e kemi hedhur. Kështu duket dhe kështu është El Kursiji, Kursiji i Allahut në raport me qiejtë dhe tokën. Prandaj Zoti thot për El Kursijin: "Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-ardha." Kursiji i Allahut ka përfshirë qiejtë dhe tokën. Ndërsa Arshi në krahasim me El Kursijin është si puna e Kursijit me qiejtë dhe tokën. Pra është edhe shumë herë më i madh se sa El Kursiji. El Kursiji, sikur se ka thënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, është vendvendosja, vendi ku vendvendosja e këmbëve të Zotit, apo vendi ku Allahu lejon të vendos këmbët e tij. Dhe janë gjëra që ne nuk mund të përshkruajmë formën e tyre, po thjesht i besojmë ashtu sikur se përmenden. E besojmë që Zoti i Madhërisëm ka këmbë, Zoti ka fytyrë, ka dy sy, ka qenje, ka atributet të larta, por të gjitha këto nuk janë të ngjashme me atributet e krijesave, me cilësit e krijesave. Arshi është mbi kursijin, është proni mbi të cilin është ngritur, ose është i lartësuar krijuesi ynë subhanahu wa ta'ala, Allahu. Allahu është mbi arsh, arshi është mbi qiejt, ndërsa Allahu është mbi arsh. Zoti i Madhërisëm thotë në Kur'an: Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa. Rahmani gjithëmëshirshmi, i cili është ngritur mbi arsh. Buhariu ka thënë nga disa selef se ata kanë thënë istawa do thot ala dhe irtefa, do të thënë është ngritur mbi arsh. Mënyrën se si është Allahu lartuar mbi arsh, se si ai është lart arshit madhërisëm, ne nuk e dimë. Atë e di vetëm Zoti subhanahu wa taala. Por ne dimë këtë fakt që arshi është krijesa më e madhe, është mbi gjitha krijesat. Dhe Allahu lartuar është mbi arsh. Zoti Madhërisëm në shumë ajete në Kur'an ka folur për arshin. E ka quajtur të madh, fisnik, të lavdishëm. Dhul arshil Mejid. Ai është zotruesi i arshit, arshit të lavdishëm. Arshi është krijesa më e madhe. Është një ndër krijesat e para që ka krijuar Zoti Madhërisëm. Prandaj dietarët e fesë tonë kanë diskutuar lidhur me atë se kush është krijuar më përpara, arshi apo kalemi, pena, me cilin është shkruar gjithçka që do të ndodhë deri në ditën e gjykimit. Sipas një hadithi kuptohet se gjëja e parë që ka krijuar Allahu i lartësuar është kalemi, është pena, me cilin është shkruar të gjitha gjërat, sepse profeti ka thënë: "Awwal ma khalaqa Allahu al-qalam, thumma qala lahu uktub. Qala wa ma uktub? Qala uktub ma huwa ka'inun ila yawm al-qiyamah." Tha, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, gjëja e parë që ka krijuar Allahu i lartësuar është pena. Allahu i lartësuar i tha: "Shkruaj." Tha: "Çfarë të shkruaj?" Tha: "Shkruaj gjithçka që do të bëhet, që do të ndodhë deri në ditën e gjykimit." Kështu pra, gjithçka që do të ndodhë deri në ditën e gjykimit është paracaktuar dhe është shkruar në Lauhul Mahfuz, nëpërmjet kësaj pene që e ka krijuar Zoti i Madhërisëm 15000 vite para se të krijoheshin qiejtë dhe toka.
Prandaj kemi një hadith tjetër sahihun e Muslimit, ku Muhamedi alayhisalatu wassalam thot: Inna Allaha qaddara maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardha bi 50000 sana. Allahu lartuai parasaktoi gjërat 50000 vite para se të krijoheshin qiejt edhe toka. Por disa dietar thonë që është arshi krijesa e parë e Zotit. Krijesa e parë që ka krijuar Allahu është arshi. Gjithsesi si kjo është e diskutueshme. Ndoshta krijesa e parë është kalemi dhe pastaj është krijuar arshi. Dhe megjithatë arshi është krijesa më e madhe. Se sa peshon arshi i Zotit ne nuk e dimë. Pra ne lavdrojmë dhe madhrojmë Zotin. Aq sa shpeshon arshi i Tij subhanahu wa taala. O zile të arshi, o midad e kelimati. Dhe ashta voja që do të duhej për të shkruajtur fjalët e Zotit madrishëm. Fjalët e Zotit janë pa fund. Zotit madrishëm ka folur, flet dhe do të flas. A i flet kur të dëshiroj dhe si të dëshiroj, subhanahu wa ta'ala. Pra fjalët e Zotit nuk kanë ndonjë kufit. Edhe Kurani madhërisëm që gjendet mes nesh dhe cilin ne lexojmë shpesh, lexojmë për ti dhe në namaz, është fjalë e Zotit madhërisëm. Është fjalë që Allahu i lartuar ja shpalli, e shprehu dhe ja shpalli Muhamedit alayhisalatu wassalam nëpërmjet të dërguarit fisnik prej melajkeve Xhibrilit alayhisalatu wassalam. Zoti madhërisëm thot në Kur'an: "Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun" والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم سيكور تجيثا درورت تجيثا بيمت që gjende në top të ishin pena dhe detet deti të ishte boj dhe Të shtohej detet dhe me 7 detet të tjera për të shkruajtur fjalët e Zotit madhërisëm, fjalët e Zotit nuk do të soseshin, sepse janë pa fund. Zoti madhërisëm gjithashtu thot në Kur'an, nga fundi i surës Kahf: Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi ولو جئنا بمثله مددا thuaj sikur deti të ishte bojë për të shkruajtur fjalët e Zotit tim do të shteronte deti para se të soseshin fjalët e Zotit tim edhe sikur deti të sillej në ndihim dhe si furnizim për këtë det edhe një det tjetër pra edhe sikur deti uji i tërë të shndërrohej në bojë për të shkruajtur fjalët e Zotit, fjalët e Zotit mund të shkruhesh, nuk do të mbaronin. Allahu la tua flet kur të dëshiroj dhe si të dëshiroj subhanahu wa taala. Dhe ndër gjërat më të bukura, më mahnitse që do të ndjejnë besimtarët në xhenet, do të jenë fjalët e bukura të Allahut të lartësuar. Selami që kanë dhe u dhënë Allahu subhanahu wa taala. Allahu na bëf për atyre që do të përjetojnë këto kënaqësi madhështore. Kalojmë tek hadithi tjetër. Ebu Hurejra radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Yaqulu Allahu ta'ala: Ana 'inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khayran minhu." وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا وإن أتاني يمشي أتيته هرولة رفيد صلى الله عليه وسلم توف الله إلى تور كثان ون ذبروي ندايروبي تيم أشتو سيش من دون أي فرموة Në qovë se robi më përmend mua në vetë vete, unë dhe ta përmend atë në vetën time. Dhe në qovë se robi më përmend mua në një kuvend, në një grup njërzish,
unë do ta përmend atë, do ta kujtoj atë në një kuvend dhe në një grup më të lartë, do ta përmend tek me laiket, të cilët janë më të mirë se sa besimtarët e thjeshtë. Dhe pastaj thot, dhe në qoftë se robim do të më afrohet mua duke bërë ibadete, duke bërë punë të mira një pëllëm, unë do t'i afrohem atij një parakrah, një kut. Dhe në qoftë se robi im do të më afrohet duke bërë ibadete, duke bërë punë të mira një parakrah, unë do t'i afrohem një pash. Dhe në qoftë se robi im do të vijë, pra do të më afrohet mua duke bërë ibadete, duke ecur, unë do t'i vi atij më shpejt. Harwaletem. Këtë hadith e shënon Bukhariu dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Fjala e Allahu të lartuar në këtë hadith kudsi, se ky është hadith kudsi, ja kulu Allahu Teala, thotë Allahu lartuar, që është hadith e kudsi, janë fjalë të Zotit madhërishëm, të cilat Muhammed a.s. na i ka transmituar tekstualisht, ashtu si kur se ja ka shpallur Allahu lartuar. Por në ndryshim, në dalim nga Kur'ani, hadith e kudsi nuk është e thënë që tjetë mutevati, transmituar brez pas brezi në formë mutevati, si kurse Kur'ani madhërishëm. Kur'ani është transmituar brez pas brezi në formë mutevati, mira musliman, brez pas brezi, që nga sahabët e këshumë mëra dhe kanë ditë përmendësh, e kanë patur dhe të shnuar në përfleta, e kam patur në përmushave dhe asë një gërëm në Kurani madrishëm nuk mund vje në diskutim. Është gjithë shka 100% e sakë. Për Kurani madrishëm është në kulminacionin e saktësis. Nuk ka asë të farë gabimi, asë të farë ndryshimi, asë të farë deformimi. Sepse jo vetëm që e kam patur të shnuar në përfletën në përmushave muslimanët, por e kam patur të regjistruar në zemër dhe në mendit e tyre. Dhe sot nuk kemi qindra po mira, po ndoshta kemi miliona musliman të cilët e kanë Kur'anin përmendësh nga fillimi deri në fund me senet. Me senet, çdo thot me senet, domethënë me zinxhir transmetimi. Domethënë deri tek Allahu i lartësuar. Vjen tek Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Ubay ibn Ka'b, profeti sallallahu alaihi wasallam, profeti ka marrë nga Xhibrili dhe Xhibrili alayhi salatu wasallam ka marrë nga Allahu i lartësuar. Në hadithin kudsi mund të jetë mutevatir dhe mund të mos jetë mutevatir. Kjo është një ndryshim. Ndryshimi tjetër mes hadithit të thjeshtë dhe hadithit kutsi është se, ose mes Kur'anit dhe hadithit kutsi është se Kur'ani lexohet në namaz, lexohet si ibadet, ndërsa hadithit kutsi nuk lexohet në namaz, por ama e lexojmë për të përfituar prej tij. Në këtë hadith kutsi dhe mund përmend dhe një ndryshim tjetër mes Kur'anit dhe hadithit kutsi, se Kur'ani është sfit, është mrekulli në vetë vete. Zoti madhërishëm, çdo suret Kur'anit, të gjithë Kur'anin e ka bërë sfit për kundërshtarët. Askush nuk mund të hartoj një suret si Kur'ani madhërishëm. Ndërsa, hadithit kutsi njëzit mund të trillojnë. Por varet sa që ndrojnë, do më thënë në qovë se do të trillojnë hadithe, do të shajnë hadithe të pa qena, të pa fakta, në më nështë djetarët i bëjnë të qarta se nuk janë, nuk shëndrojnë, nuk janë sakta, janë papranushme. Por amë ka njërës të cilë kanë hartuar hadithe cilët nuk janë të sakta. Ndërsa Kurani asë njërë nuk mund të hartoj surës që kuse Kurani më vërishëm. Kurani është sfidë dhe shmrekulli, është muëgjës. Në këtë hadith kutsi Allahu lartuar thot, e në inda zonni abdibi, unë bëj ndaj robit tim ashtu si që mendon robit im për mua. Në qofë se njëriu mendon mirë për Allahun, mendon do më dhe nësë Allahu do t'i bëj mirë, nësë Allahu do t'ja pranoj një badetet, do t'ja pranoj toben, do t'ja falë gjunahet, do t'a mëshiroj, do t'a bëj për banove gjenetit, Allahu lartuar kështu do t'bëj ndaj ti. E në qofë se njëriu mendon keq për Zotin, duke i prerë shpresat në mëshirën e Zotit, duke mos shpresuar se Allahu lartuar do t'ja falë gjunahet, duke humbur shpresën në mëshirën e Zotit, në xhenetin e Allahut, kështu do të jetë fundi i tij. Zoti na ruaj.
Prandaj njeriu duhet me ndojnë mirë për Zotin, sidomos në momentet e vdekjes. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith të vërtetë: La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih. Të mos vdes asnjëri për jush vetëse duke menduar mirë për Zotin. Të mendoj se Allah do t'ja falë gjunahat, se Zoti do e mëshiroj, se Allah do t'a bëj për banorëve të xhenetit, se punët e tij janë të pranuara tek Allahu i lartësuar. Dihet që humbja e shpresës në mëshirën e Zotit, në faljen e Allahut, është mëkat i madh. Madje qafirat i presin shpresat krejtësisht në mëshirën e Zotit. Sa muslimani nuk e pret shpresën në mëshirën e Zotit. Gjithsesi muslimani punon, pendohet, kërkon falje Zotit, vepron punë të mira dhe shpreson se Zoti do ta fal, Allah do ta mëshirojë, do t'ia pranojë punën, do ta bëjë për banorëve të xhenetit. Allahu lartuar ka thënë në Kur'an: Innahu la yai'asu min rauhillahi illa al-qawmul kafirun. Nuk i pret shpresat nga mëshira e Allahut të lartuar vetëse kafirat. Po ashtu Allahu lartuar thot në Kur'an: Wa man yaqnatu min rahmeti rabbih illa ad-dallun. Nga shpresat nga mëshira e Allahut i presin vetëse njerëzit kafira. Domethënë ata i humbin shpresat në mëshirën e Zotit subhanahu wa taala, njerëzit e humbur, njerëzit lajtitur, sa besimtarët shpresojnë mëshirën e Zotit, faljen e gjunaheve. Por ama, nga njëra anë shpresojnë, nga ana tjetër kanë edhe frikë. Dhe kanë frikë se ndoshta nuk pranohen punët, ndoshta nuk i falet gjunahi, edhe kërkon sa më shumë falje Zotit, bën sa më shumë tobe, bën sa më shumë punë të mira. Gjithsesi besimtari nuk duhet i pres shpresat në mëshirën e Zotit. Le të mendojmë mirë për Zotin. Çfarë do lloj gjëje që ti ndodh besimtarit? Çfarë do lloj problemi që ta prek besimtarit? Gjithnjë duhet mendoj mirë për Zotin. Të mendoj se Allahu i lartuar ka dashur mirën për ta. Se përfundimi për të do të jetë mirë. Ana inda dhanni 'abdi bi. Në qoftë se robi më përmend mua, thot Allahu i lartuar, në vetvete, unë do ta përmend në veten time. Nëse ti do ta përmend inshallahun në veten, Zoti do të përmend në veten e tij. E në qoftë se do ta përmendësh Allahun në një kuvend, Allahu i lartësuar të përmend në një grup akoma më të mirë, tek melajket e tij. Allahu të kujton tek melajket, Zoti të kujton me mirësitë e tij, Allahu i lartësuar të lavdëron tek melajket, dhe vërtet kjo është një gjë madhështore. Të arrish që Allahu i lartësuar të të kujtoj të këmë lajket dhe të të lavdroj të këmë lajket e ti. E si mund të bëhet i gjë e tijel? Si mund të realizosh këtë gjahë? Duke përmendur sa më shumë Zotin. Duke i bërë sa më shumë dhikër Allahut të lartësuar. Nga kjo ne kuptojmë se nuk duhet të hezitojmë të përmendim Zotin e madhërisëm, qofte dhe kur jemi bashkërisht, kur jemi në një grup, kur jemi në një kuvend, se kështu kuptohet nga kjo hadith e profetit sallallahu alaihi wasallam. Se cili të përmend Allahun e lartësuar. Mund të përmendim Zotin duke lexuar Kur'an. Për shembull, po lexoj një pjesë Kur'anit dhe po ta shpjegoj të tjerëve. Kjo është shumë e bukur. Ose po urdhëroj për të mirën dhe po ndaloj nga e keqja. Po tregoj një tregim pejgamberëve. Po tregoj jetën e pejgamberit, po tregoj disa hadithe të pejgamberit, po flas për parimet dhe rregullat e fesë islame. Nëse flet në një kuvend, në një mëxhis për këto gjëra, ke bërë një ndër punët më të bukura, ndër punët më të mira. Për cilat Allahu i lartësuar të kujton tek melajket dhe Allahu i lartësuar të lavdëron tek melajket. Po ashtu mundet që të bësh edhe dhikr, duke thënë për shembull la ilaha illallah, subhanallahu, alhamdulillah, wallahu akbar, edhe pse të gjejnë të tjerë, por me kusht që të mos e bësh në syofaqe. Në qoftë se ke frikë se po e bën në syofaqe, që ti e shohin se po bën dhikr, atëherë më mirë bëje dhikr në vete. Pa mo, kjo nuk duhet se shpesh, do më thënë, njërëzit e lanë urdhim për të mirë dhe ndalim nga e keqa, ose e lanë pas dore dijen, dhikrin, në përkuvende, në përmeqlise, me pretekst që se kam frik nga syefajsia. Duhet të luftosh syefajsin, ndjeja të këshia, dhe të urdhosh për të mirë, të ndalosh nga e keqa, të përhapësh dijen, të këshillosh njërëzit në përmeqlise, normalisht pa i bezdisur ata, pa i shqetësuar. Do shatë të zosh në njërë Kur'an. Apo të kërkosh për tyre që të lexojnë Kur'anin dhe t'ua korrigjosh. Lexo filan, e kështu me radhë t'ua korrigjosh. Ose për shembull hyn në një mezhlis. Të mëdhenjtë nuk duan që të mësojnë. Merr vesh, mund të marrësh fëmijët.
e thuajmë se la ilaha illallah. Shpesh ne shkojmë në fiset tona, domethënë tek të afërmit tan. Të mëdhejt nuk duan të ngjojnë nga feja islame. Por ama ndoshta një vogël e merret dhe thotë do të mëson një fjalë të bukur. Edhe i mëson atë la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ku e diti? Ndoshta do t'i bëj dobi një ditë. Do ta kujtoj këtë fjalë. Edhe të vdes musliman për shkak kësaj fjale. Dhe shkruhet, ky njeri shkruhet në fletushkën tënde, në fëmijët e tua. E kështu me radhë me fjalë. Atëherë në qoftë se e përmend Allahu në një kuvend, Allahu lartësohet do të përmend në një kuvend akoma më të mirë. Kështu thot profeti sallallahu alejhi vesellem ka hadith. Nëse robi im thot Allahu lartësuar, më afrohet mua duke bërë ibadete, një pëllëm, unë do t'i afrohem akoma më shumë. Afrimi i Zotit ndaj besimtarve, ndaj njerëzve të mirë, është një cilësi reale. Formën e së cilës e di vetëm Allahu i lartësuar. Pra Zoti u afrohet atyre që do nga krijesat, në një formë që e di ai dhe që i përshtatet madhërisë së tij, të cilën ne nuk e dim realitetin e saj. Po e besojmë ashtu siç përmendet. Zoti u afrohet njerëzve besimtarë, duke qenë në arshin e lartë. Sepse nuk bie ndesh të dyja, Zoti është mbi arsh dhe zbret në qiell në dynjas. Allahu i lartësuar është lart mbi arsh dhe u afrohet atyre që dëshiron apo që pëlqejnë prej njerëzve. Dhe këto dy fakte nuk bie ndesh, sepse cilësitë e Zotit nuk janë të krahasueshme me cilësitë e krijesave. Dikush i ka thënë Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, si është e mundur që Allahu i lartësuar i merr në llogari njerëzit ditën e gjykimit, në një sahat, në një orë, ka thënë ashtu si kurse i furnizon në një qas të gjithë. Miliona gjallesa, madje miliarda gjallesa, ushqehen, marrin frymë, kush i ushqen? Allah, kush udhëron mirësit? Allahu subhanahu wa ta'ala. A që i mban të gjalla gjitha të krijesa, që mban të rregull, të mahniqën në gjithësi, cilësit e ti, atributet e ti nuk janë të krahasueshme me cilësit e krijesave. Madhëria e ti, fuqia e ti nuk janë të krahasueshme me cilësit e krijesave. Walem yekun lahu kufuwan ahad. Askush dhe asgjë nuk është e barabartë me Zotin. Nuk është e krahasueshme me Allahun. Zoti gjithashtu thotë në Kur'an: "Fela tadribu lillahi al-amthal." Mos i jepni shembuj Allahut të lartësuar. "Walahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal-ard." Gjithashtu Allahu thot në Kur'an, ati i takon përshkrimi më i lartë në qiell dhe në tokë, subhanahu wa ta'ala. Atëherë, nëse robi bën ibadete dhe afrohet tek Allahu një pëllëm, afrimi njeriu është figurativ, normalisht. Se sa më shumë ibadete që të bën njeriu, aq më pranë, aq më afër Zotit është. Dhe Allahu i afrohet atij një kut. Nëse njeriu afrohet nga Allahu i lartësuar duke bërë ibadete, duke bërë punë të mira, duke bërë dhikr e tjerë, një kut, Allahu i lartësuar i afrohet një pash. E në qoftë se njeriu duke bërë ibadete afrohet tek Allahu, nga Allahu duke ecur, Allahu i lartësuar i afrohet robit akoma më shpejt, subhanahu wa ta'ala. Hadithi tjetër që sjell autori është një hadith që transmeton Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, i cili thot: hyra bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam tek njëra prej bashorteve të tij. Dhe ajo ose tek një grua më saktë, kështu përmend në këtë transmetim, tek një grua. Ajo kishte përpara bërthama ose gurale dhe përmendte Zotin me to. I numëronte dhikrin me bërthamat ose me gurët. Profeti sallallahu alaihi wasallam tha: atë mësoj diçka që është më e lehtë se kjo që po bën ti. Të thuash: Subhanallahi adada ma khalaqa fi s-sama. Subhanallahi adada ma khalaqa fi l-ard. Subhanallahi adada ma baina dhalika. Subhanallahi ma huwa khaliqun. Pastaj thuash: Allahu akbar mithle dhalika, walhamdulillahi mithle dhalika, wa la ilahe illa Allahu mithle dhalika. I tha,
Mësoj diçka që është më e lehtë se kjo që po bën ti, po mundohesh duke numëruar dhikrin me mbërthamë me guralet, të thuash Subhanallah. Ai sa krijesat që Zoti ka krijuar në qiell. Subhanallah. Ai sa numri i krijesave që Allahu ka krijuar në tokë. Subhanallah. Ai sa numri i krijesave të Zotit ndërmjet qiellit dhe tokës. Subhanallah. Ai sa numri i krijesave që Allahu do të krijojë. Do të krijojë në të ardhmen. Dhe pastaj të thuash Allahu Akbar. Po kaq sa numri këtyre që përmenda. Dhe Elhamdulillah mithle dhalike, po kaq sa numri këtyre që përmenda. Wa la ilaha illallah, po kaq sa numri këtyre që përmenda. Këtë hadith e shënon Tirmidhiu në Sunenin e tij. Por ky hadith është i dobët. Madje është i papranueshëm, sikur se thot Sheikhul Albani rahimahullahu ta'ala. Në këtë hadith përmendet se kjo grua po bën të dhikr me guralec, me bërthama. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam nuk i tha që kjo punë nuk lejohet. Por ama tha, mësoj diçka që është më e lehtë. Por nga ana tjetër, profeti sallallahu alaihi wasallam ka këshilluar besimtarët, bashkëshortët e tij, që ta përmendin Zotin me të djathtën, wa aqidna bil yamin, bani dhikr me të djathtën, me dorë. Atëherë, si përmendet, si bëhet dhikri Zotit? E bëjmë me dorë apo e bëjmë me tespi? A lejohet përdorimi tespive për mend Zotin subhanuhu teala apo jo? Përgjigjja është, pejgamberi alayhis salam dhe shokët e tij nuk i përdorin tespit për përmend Zotin subhanuhu teala. Prandaj më e mirë është që të mos i përdorim tespit për të numëruar dhikrin, po ta bëjmë me dorë. Se kështu ka bërë pejgamberi, kështu kanë bërë shokët e tij, kështu e ka bërë bashkëshortet e pejgamberit alayhis salam dhe kështu ka rekomanduar pejgamberi alayhis salam. Por në qoftë se ndonjëri nuk e ma mend dhikrin me dorë, harron, atëherë nuk arrin që të llogarisë dot me dorë 33 herë, 33 herë kështu më radh, atëherë mund të mbajë te spi sepse i ka të nevojshme. Por në qoftë se njëri nuk i ka të nevojshme te spit, atëherë duhet i mënjanoj. Dhe ta bëj dhikrin me dorë, sigurisht e sqaruam. Nësa ky hadith është hadith i dobët, nuk vlen për argument. Sigurisht e ka thënë Sheikhul Albani rahimahullahu ta'ala. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Afdalu dhikri la ilaha illa Allah." Dhikri më i mirë është la ilaha illa Allah. Nëse ndonjëherë do t'i bëhet pyetja, kush është dhikri më i mirë? Është la ilaha illa Allah. Ky është dhikri më i mirë, absolutisht. Në hadith tjetër profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Khairu du'a du'a Arafa wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli 'ashiyat Arafa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lutja më e mirë është lutja e Arafatit. Dhe lutja më e mirë që ka bërë unë dhe pejgamberët para meje në pasditën e Arafatit mbi Arafat është La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Pra ky është dhikri më i mirë. La ilaha illa Allah është çelësi i xhennetit. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka përmendur në hadith kushdo që thot la ilaha illa Allah me çiltërsi nga zemra e tij do të bëhet për banorëve të xhennetit. Me bindje do të bëhet për banorëve të xhennetit. Kush thot la ilaha illallah, sinqerisht, ka thënë një hadith tjetër, do të bëhet për banorët e xhennetit. Kush thot la ilaha illallah, shpëton nga zjarri i xhehenemit. Prandaj, pejgamberi alayhis salatu wassalam dëgjoi një muezin. Pejgamberi u shkon me shokët e tij për të luftuar. Në luftë. Por pejgamberi alayhis salatu wassalam priste derisa të vinte koha e namazit, sepse zakonisht luftonte hidhe në sulm sallallahu alaihi wasallam në kohën e agimit. Edhe priste derisa do të thonë në muzgun e agimit, po priste derisa të gjonte, a do thirret ezani apo jo? Se mund kishte fisë që kishin panuar fen islame. Nëse gjonte ezanin, nuk e sulmonte atë fisë, sepse ishin musliman. E nëse nuk gjonte ezanin, ky ishte një shenjë që ata nuk ishin musliman dhe i sulmonte sallallahu alaihi wasallam. Se më herët aty kishin mbërritur feja islame. Kur aty ndjon një muezin. Fa Allahu akbar, Allahu akbar. Eshhedu an la ilaha illa Allah, eshhedu an la ilaha illa Allah.
اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله رفيت تا خرجت من النار تاش بتوه نga zjarri jehenemit pa nese njeriu deklaron me gjith zemër me bindje me vetdije me sinqeritet dhe cilësi duke pas dashuri për këtë fjalë la ilaha illallah muhammedur rasulullah ai do të bëhet banor i xhenemit të shpëtoj nga zjarri i xhenemit. Kjo është fjala më e bukur se çdo zoti në Kur'an. Kjo është fjala më e drejtë. Kjo është fjala e devotshmërisë, është shembulli më i bukur, është përshkrimi i lartë. Të gjitha këto janë përshkrime që i bën ca fjalë madhështore në Kur'an. Kjo është fjala e lumturisë. Për këtë fjalë janë krijuar qiell dhe toka. Për këtë fjalë Zoti ka krijuar gjinët dhe njerëzit, që ta adhurojë Zotin subhanahu wa taala, dhe kjo fjalë do thotë nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut. Zoti madhërisëm, për këtë fjalë ka shpallur librat, ka dërguar të dërguarit. Allahu i lartësuar këtë fjalë ta bërë çelësin e xhennetit. Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhu tregon se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kur Allahu t'i mbetë të gjithë njerëzit në arasat të ditën e gjykimit, do të thras një rob prej robërve të tij për ta marrë në llogari. Dhe do të urdhërojë melekët që t'i nxjerrin regjistrat e punëve. Do t'i nxjerrin 99 regjistra. Çdo regjistër në cilin janë shënuar punët e tij është aq i madh sa larpamësia e syrit. Dhe Allahu dhe në të gjithë këto regjistra, 99 regjistra, janë shënuar punët e tij të këqija. Allahu lartësu do t'i thotë këtij robi: a të kam bërë pa drejtësi me lajket që ka shënuar punët e tua? Thotë: jo, Zot. A ke ndonjë punë të mirë? Thotë: s'ka. Allahu lartësu thotë: po si jo, ty sot nuk të bëhat pa drejtësi. Dhe urdhëron që të sillet një kartë, vetëm një kartë, në të cilën është shënuar fjala la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Dhe pastaj merret për të peshuar. Thot: o Zot, po ç'është kjo kartë para gjithë regjistrave? Çfarë mund peshoj në peshore? Kjo kartë në krahasim me gjitha regjistra. Allahu i thot: sot ti nuk bëhat pa drejtësi. Sot është dita e drejtësisë. Vendoset ky njeri bashkë me kartën në cilën shënohet la ilaha illallah në një anë peshores, nësa regjistrat në të cilën janë shënuar punët e tij të këqija në anën tjetër të peshores. Dhe rëndon më shumë ana në të cilën është shënuar fjala la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Në fundin e hadithit profetit sallallahu alaihi wasallam ka theksuar: wala fatashat as-sijillatu wa thaqulat al-bitaqa wa la yasqulu ma ismi llah shay. Karta rëndoi më shumë se sa regjistrat. Asgjë nuk mund të rëndoj në peshore më shumë se sa dhikri Zotit subhanahu wa ta'ala. Pa më ky njëri e ka thënë se fjalë kur e ka thënë me sinqeritet plot. Dhe i ka fshi të gjitha ndjesit dhe dëshirat e tjera. Ja ka fshi kretë gjunahet dhe është bërë për banorëve të xhenetit. Për shkak kësaj fjale, pra shikoni sa e madhe është kjo fjalë, është dhikri më i mirë. Profeti sallallahu alaihi wasallam, hadithin që përmendot tani e shënon Imam Muhammedi në Musnedin e tij dhe është hadith i vërtetë. Kemi dhe një hadith tjetër ku profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: kur erdhi vdekja Nuhut alaihi salatu wassalam, e thiri djalin e tij dhe i tha: ya bunayya usika bi la ilaha illa allah fa inna as-samawati as-sab' wal aradin as-sab' la wudi'at fi kaffa wa wudi'at la ilaha illa allah fi kaffa la rajahat bihinna la ilaha illa allah. That process që ti kushtosh vëmendje fjalës la ilaha illallah, sepse sikur 7 qejt dhe tokat të vendoseshin në anën peshores dhe të vendosej la ilaha illallah në anën tjetër peshores, fjala la ilaha illallah do të rëndonte më shumë në peshore. Dhe sikur 7 qejt dhe tokat të ishin një hall, ato do të coptonte fjala la ilaha illallah muhammedur rasulullah. ولو ان السماوات السبع والارضون السبع كن حلقه مفرغه لفصمتهن لا اله الا الله. Kështu thot profeti sallallahu alaihi wasallam në hadith. Pra la ilaha illa allah dhe musliman është dhikri më i mirë. Ne themi sa më shumë la ilaha illa allah muhammedur rasulullah.
Gjithashtu, kemi dhe hadithin e Gjabirit, ose hadithin e Bihurejrës, radhiallahu an, hadithin e Gjabirit, radhiallahu an, ku për jam i arë i salatu vë selam, ka thënë, men kale subhanallahi wa bihamdi, ghuriset lehu nakhletun fil gjennah. Kush thot subhanallahi wa bihamdi, për të do të mbillet një palë në gjennet. Ebu Hurejra radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Laqitu laylat usri bi Ibrahim alayhi salatu wassalam, fa qala: Ya Muhammad, akhbir ummatak anna al-jannata tayyibat at-turbah, 'azbat al-ma', wa annaha qi'an wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar." Pra, Muhammed a.s. të regon, në natën e Miraxhit, u takova me Ibrahimin a.s. dhe i më tha, o Muhammed, njoftoje ummetin tënd se toka e gjennetit është shumë prodhuese, është shumë e këndshme, është shumë e mirë, dhe uji i gjennetit është i pishëm. Në gjennet ka fushë shumë të gjera, o e në haqian, dhe mbjellja në këto, mbjellja e pemve në këto, në fushat e gjennetit arrihet duke thënë subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Në qoftë se bën të dhikr, Allahu i lartuar t'i shton mirësitë e gjennetit, t'i shton bukurinë e gjennetit dhe i shton për ty pemët e gjennetit. Kështu kuptohet në këtë hadith i profetit sallallahu alaihi wasallam. Fjalët më të mira janë subhanallahu, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur në hadith se këto janë al-baqiyatus salihat. Janë fjalët e vazhdueshme, të përhershme, shpërblimi të cilëve është i vazhdueshëm. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith tjetër: "La'an aqula subhanallahu walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shamsu." Të them subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, është më dashur tek unë se gjithçka mbi të cilën lind dielli. Këto fjalë, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, do të thonë jam më të dashur atë se sa të kishte tokën dhe çka gjendet atë. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith tjetër, khairu dhikri. Dhikri më i mirë të thosh subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dhe s'ka problem se me cilë e fillon për tyre. Thu subhanallahu, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Ky është dhikri më i mirë. Abdullah ibn Busr radhiyallahu anhu tregon se një burr shkoi tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "O i dërguari i Zotit, punët dhe rregullat e fesë më janë bërë shumë. Inna sharai'a al-islam qad kathurat 'alayya." Punët dhe rregullat e fesë më janë bërë shumë. Dhe faktikisht, po si kur t'i keni ndjekur mësimet e Riyadhus Salihin, nga fillimi dhe në këtu, pra të që i kanë ndjek regullisht, do më thëna, po i kanë dua, po ndosha ka ledua libër Riyadhus Salihin, i duken shumë pun në file. Dhe nuk ja del që t'i bëjnë gjitha. Atëherë që fa dhe të bëjnë? Ledgjën të hadith me vëmendje, këj burë tha, oj dërguar i Zotit, punët e fesë po më duken shumë pun në file. Agjërim, namaz, gjihad na file, sadaka na file, më të regot diçka që ta bëj regullisht. Tha akbir një vishej në të shepë bethu bih. Edhe kjo vlenë shumë për plesh, se ndoshtë nuk i mësojnë do të gjitha, apo nuk i kapin gjitha, për ndoshtë edhe për shumë të ri që janë zonë me punë, nuk i bëjnë do të gjitha. Për jam i arë i sotë vë selam i tha, la e zalu lisa nuk e rotë bëm në dhikrillah. A i tha, më të regot diçka që ta bëj regullisht. Profeti tha, le të jetë goja jote gjithmonë e njom duke bërë dhikr Zotit. Pra bëj dhikr Zotit rregullisht. Thuaj subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al-azim rregullisht. Thuaj astaghfirullah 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 rregullisht. Thuaj subhanallahi alhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar rregullisht. Se vërtet ka një mirësi shumë të madhe. Kemi dhe një hadith tjetër, cilën transmeton Abu Huraira radhiyallahu an, ku profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Sabaqa al-mufarridun." قالوا وما المفردون يا رسول الله قال الذاكرون الله كثيرا والذاكرات حديثنا شنون مسلم من صحيح نتيجه profeti ka thën sabaqa al mufarridun do të paraprin të tjerëve
Do të jenë para të tjerëve al-mufarridun. Do të kalojnë të gjithë njerëzve mufarridunët. Tanë dëgoj Zoti kush janë ta mufarridunët? Profeti sallallahu alejhi wasallam tha janë ata dhe ato që përmendin Zotin shumë. Ata dhe ato që përmendin Zotin shumë u kalojnë të gjithë tjerëve. Askush nuk mund të ketë gradë më të lartë në xhenet. Nuk mund të jetë më afër Zotit. Nuk mund të ketë më shumë të mira tek Allahu i lartësuar se sa një njeri që përmend Zotin e madhërisëm rregullisht. Dhe në qoftë se dëshirojmë që t'ua kalojmë njerëzve, të garojmë me njerëzit e mirë në gradat e larta të xhenetit, le të përmendim sa më shumë Allahun e lartësuar. Dhe kemi edhe hadithin tjetër që transmeton po Abu Hurajra radhiyallahu anhu, ku profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ela ukhbirukum bi khayri a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'aha fi darajatikum wa khayrun lakum min infaqi adh-dhahabi wal-fidda" ومن أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم قالوا بلى يا رسول الله قال ذكر الله تعالى رفيدي قتان أتترقوا نفون كيف لير مشوم كيشبونا مي مير كيشبونا مي دلير كيشبونا سيبونا مي دلير مي باستر تكزوتي يوال ذي شونغي ma lartë të gjitha punët tjera tek Allahu i lartësuar, që është më mirë se sa të shpenzoni arin dhe argjentin, shpenzoni pasurin rrugë Zotit, është më mirë se sa të balafaqohi me armiku në luft dhe t'i prisni ata e t'u vrasin më në fund. Thënë po si jo i dërguar Zot, dumë t'a dinë se kush është kjo punë, ka që vlefshme. Tha është dhikri. Dhikri u akalon gjitha t'yre punëve. Profeti sallallahu alaihi wasallam si transmeton Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an ka thënë, është një hadith i transmetuar nga Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu an, se profeti ka thënë Abu Musa: "Ela ukhbiruka bi kanzin min kunuz al-janna?" Qultu bala ya rasul Allah. Qala la hawla wala quwwata illa billah. Muttafaqun alayh. Sa të tregoj një thesar prej thesareve të xhennetit. Ta shpozioj të guarë Zotit, më trego. Tha, të thuash, la haula, wa la kuwete illa billah. La haula, wa la kuwete illa billah, është një thesar, prej thesarëve të gjenik. Por qëfar do të thot, la haula, wa la kuwete illa billah? Më thënë, nuk mund të ndryshoj gjendje, nuk mund të bëjë asë një vepre, asë një ibadet, asë një lëvizje, pa vullnetin dhe pa fuqin e Zotit madhërisëm. Nëse Zotit nuk t'i bën mbarë punët, nuk mund i bën të të punë. E që ose Zotit nuk t'jep mundësi, nuk i bën do të punët. Erusë Allahu Subhanahu wa Ta'ala, që t'i bëjtë të dobishme të gjitha këto që gjuam, alhamdulillahi rabbil alamin.